Përqindja e të ri infektuarve nga koronavirusi për 4 javë rresht nuk ka rënë asnjë përqind. Të dhënat e Ministrisë së Shëndetësisë tregojnë se nga data 10 janar deri më 6 shkurt, çdo javë 13% nga rastet e përgjithshme janë ri infeksion. Konkretisht nga 31 janari deri më 6 shkurt janë regjistruar 10.007 sapo infektuar, nga të cilët 1.329 janë reinfektuar. Nga 24 deri 30 janar ka pasur gjithse 11.938 raste të reja dhe 1.568 persona që ishin reinfektuar me COVID-19, ndërsa të djelen nga gjithse 1.025 të infektuar të rinj pozitiv, 132 ishin reinfeksion. Nga të dhënat e publikuara nga Ministria e Shëndetësisë vërhet se numri i pacientëve të rinj zvoglohet në baza javore. Javën e kaluar kishte 1931 persona më pak të infektuar se një javë më parë, por përqindja e personave të reinfektuar gjatë gjithë muajit janar nuk ka rënë në 13%. Sipas një raporti të Institutit të Shëndetit Publik të publikuar më një shkurt, numri i përgjithshëm i reinfektimeve në vend ishte 6494, ndërkaq 13 persona që u infektuan me COVID-19 për herë të dytë vdiqen.